Shqipëria ja ka dalë të shkëputet përfundimisht nga harta e zezë si vend tranziti, kultivimi dhe trafikimi të lëndëve narkotike. Kjo ka qenë deklarata Ministrit të Brendshëm Semir Tahiri në analizën 6 mujore të aksionit anti-drogë në vend. Gjatë këtyre muajve, janë azgjësuar gjithsej 530.177 rrënjë kanabis. Janë proceduar penalisht 1.918 personë, 1.058 për cilve janë arrestuar, 604 në gjendje të lirë dhe 187 në kërkim. Ndërkohë, janë shkatruar 41 grupe kriminale dhe proceduar 9 përfaqësues pushtetit vendor. Vlera monetare e drogës azgjësuar dhe sekuestruar do të ishte 6.4 miliard euro. Ndërsa ambasadori italian në Tiranë Massimo Gajani, duke vlerësuar koordinimin e dy shteteve në aksionin e policisë në Lazarat, tha se qeveria është vendosur të shkojë deri në fund trafiku të bimëve narkotike. Aksioni ishte i suksesshëm si për Shqipërinë ashtu edhe për Italinë. Fal aksioneve të ndërmarra nga autoritetet shqiptare, një numër i madh drogrash është shkatëruar, duke bërë që kjo drogë të mos transportohej më në vende të tjera. Nga ana tjetër, veprimet të ndërmarra nga policia kanë treguar vendosshmërinë e qeverisë për të luftuar trafikun dhe krimin organizuar, dhe kjo është një sukses për të gjithë. Ndërkohë, ambasadori amerikan në Tiranë Aleksander Arvizu tha se Shqipëria është në rrugën e duhur në luftën kundër trafikut të narkotikëve. Jemi të gjithë në kohë reflektimi, ishte çështja e vullnetit politik. Lazarati ishte problem për të gjithë. Jam impresionuar nga ato që më shfaqi. Lazarati shkoi në mënyrë profesionale. Shqipëria është në rrugën e duhur. Vizita e Papës ishte simbolike, po ashtu edhe statusi i kandidatit ishte simbolik, sepse nën kupton një rrugë të gjatë për të arritshme. Sa kaq ministri Tahiri tha se trafiku i drogës do të vijojë të mbetet kërcënim për shoqërinë, ndërsa parlajmëroi hetimin e pasurive të pashpjegueshme dhe të pajustifikuara.